Mjës. Ku do ik është me pushime këtë fundjavë? Me pushime në gjithmonë jam pension. Në gjithë shkom ku shkoj me pushime. Nuk do ik është për shumë në një vënd si fundjavë që? Me qëtë sosh. Me 200.000 lekë pensionë. Yes. Ku do e kaloni fundjavën? Shpi. Nuk do ik në një vënd me pushime? Ja. O do bëni një dark romantike këshu me bashkëshorten tuaj? Ja, pushim shpi. Do e pare. Do mbledhësh pare gjithë jetën. Duhem para për të shpenzuar. Duhem para, faleminderit. Më mirë ndi bar. Pse? Më mirë atje është bashja. Ke ku dalë kur shëtisish, nuk të merret frima. Ka horizont hapur. Se siç ka thënë Frederik Engelsi tek lëvizja e klasë punëtore në Angli, se natyra u hep drejtë njerëzve, njerëzit ja mohojnë njëri tjetrit duke ndërtuar pallate shumë kaqe pranë njëri tjetrit dhe nuk depërton dylli në çdo pallat. Faleminderit.